Njari e rëndë në Shqipëri, bien pandjenja pa pritur 6 vajzat, detajet. Ankë thimath në ndeshen e futbolit të femrave mes Spartizanit dhe Bilishtit, e cila është ndërprer pa unë bëllurën dhe pjesa e parë. Mësohë se 6 futbolistet të Bilishtit kam pasur gjendje të fikti në fush, ndërsa dy për tyre në gjendje më të vështirë janë transportuar me njëherë në spital. Delegati ndeshje se ndi hyka me njëherë ka urdhëruar ndërprerën e lojës dhe ka njoftuar për ardhin e ambulancave të tjera për të qenë në gadishmëri në këtë situatë pasakondë dyshohet se lojtarët e Bilishtit janë elmuar prej ushqimit, por kjo mbetet për të konfirmuar pas kontrollit të hollësishëm mjekësor. Në momentin e ndërprerjes, Partizani po fitonte me shifrat 5 me 0. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.